2 Korintase, capitulli 7, rreshti 19. 2 Korintase, capitulli 7, rreshti 19. Ni po gëzojmë, jo sepse u trishtuat, por sepse u trishtuat për pendim, sepse u trishtuat si pas Perëndis, që të mos ju bëhet juve ndo një dem nga ne. Trishtimi si pas Perëndis, në fakt, sjell pendim për shpëtim, për të cilin njeriu nuk i vjen keq, por trishtimi botës shkakton vdekje. Lavdi Zotit. Kur trishtohemi në Zotin, do më thënë, kur trishtohemi në Zotin, ka atë kuptimin e mirë të fjales, që kemi frikën e Zotit. Dhe kjo lloj trishtimi në Zotin, si që thot të paragrafi në që lexovat, gëzohem jo sepse u trishtuat, pra për personin që ja dërzuan në duart satanit, por sepse u trishtuat për pendim. Do më thënë, kam bërë një diçka, një mëkat, të thënë unë për vetëm time, edhe çfarë bëra, kur erdha në vetë dhe kuptova mëkatin që bëra, u trishtova në vetën time. Dhe më thënë, e kisha vetën time në veri për para Perëndis, për atë që bëra, për shembull, marr shembull, ecë, kështu. Dhe me qenë se e kuptova çështjen time dhe pendohem në Perëndin, do të thotë se pendohem dhe pendohem, kur pendosh në Perëndin, nga që kam frikën e Perëndis, pendohem edhe për pendes. Dhe kur njëri u pendohet, do më thënë, Perëndia është hir dhe gjen paqen përsëri. E gjen mohabetin edhe me veten tënde pastaj. Dhe ne kuptojmë besoj të gjithë ne kur bëjmë një gabim ose një faj ose një mëkat. Leçi për ne të krishterët kjo fjala mëkat mua më duket pak e rënd. Që të bëjmë gabime, jemi njerëz dhe bëjmë gabime. Që të bëjmë një padrejtësi dikun pa dashje, por që fjalën mëkat unë e kuptoj sikur është pak më rënd nga të tjerat edhe por ne të krishterët mendoj se është deri sa njofim Zotin, ai njeri që ka frikën e Perëndis, mëkatit do t'i ruhet. Nuk them se nuk mëkatojmë, por nëse. Fjala mëkat më duket pak e rëndë, do më thënë për një të krishter që dënë Krishtin që të mëkatoje, është diçka, është. Nuk them se nuk mëkatojmë, si do që tjetë. Dhe kur pendohemi, sa bukur e thotë tu, u trishtuat për pendim, sepse u trishtuat si pas Perëndis që të mos ju bëhet juve ndonjë dëm nga ne. U trishtuat si pas Perëndis, dhe më thënë kjo lloj trishtimi që erdhin zemën tuaj, ishte nga Zoti. Dhe mbledhem, dhe më thënë vetën tonë, tek Perëndia, duke patur frikën e Zotit. Trishtimi si pas Perëndis në fakt sjell pendim për shpëtim, dhe më thënë, kjo lloj trishtimi kishte tre gjera, trishtim në Perëndi, një, trishtim për pendes, dy, dhe trishtim për shpëtim. Tre gjera thotë tu. Ky lloj trishtimi. Pra ky është trishtimi që ka njeriu në Perëndin. Amen. Njeriu është i trishtuar, trishtuar jo sipas frikës së Perëndis, por i trishtuar për gjërat e tjera, për gjërat e kësaj bote, i trishtuar që nuk gjen ngushëllim as kërkund, atëherë mund të kalojë edhe në depresion, mund të kalojë edhe kodil se çfarë tjetër mund bëjë njeriu. Pra mund të pushtohet nga eligu dhe nga frymërat e liga. Amen. Vendosa që të dorëzohet kjo njeri në dorë të satanit, sepse nëse nuk pendohet, njeri në dorë të satanit dhe të shkoje, si do që tjetë. Bësh një mëkat të tilë, normalisht që nëse nuk pendohet, në dorë të satanit dhe tjetë. Ani, nëse Zotit do t'i qënë të këti njeri u, një sëmundje në mishë, dhe në momentet para se të vdes, të pendohet, mund të realizohet kjo që thotë që t'i shpëtohet fryma në ditën e Zotit Jezus. Pjesa e dytë e paragrafit 5, siç thot këtu, që ti shpëtohet fryma në ditën e Zotit Jezus. Pra, vendosa që të dorëzohet ky njeri në dorë të Satanit për prishjen e mishit, që ti shpëtohet fryma në ditën e Zotit Jezus. Ky është një shpjegim që mendoj se unë mendoj, nuk them se është ky i ploti, domethënë. Amin. Mbizot Poniva. Na. Të shtoj diçka vezëm në fjale Perëndis, do të lexoj dy paragrafe, të cilët, ashtu si që thote dhe këtu të ke dy Korintave, për tani gëzohem sepse u trishtua, thot. Por sepse u trishtua për pendim, sepse u trishtua si pas Perëndis, që të mos ju bet juve ndo një dëm nga ne.
tek po ta lexojmë tek Gjoni, Ingjilli sipas Gjonit, është një paragraf i mrekullueshëm faktikisht që flet për këtë trishtimin. Po të shikojmë tek Kreu 16 dhe Vargu 20. E thot jashtëzakonisht bukur se çfarë do thot ky trishtim. E thot apostulli Gjon, Ingjilli sipas Gjonit, tek 20-a. Në të vërtet po ju them, ju do të qani dhe do të mbani zi dhe bota do të gëzohet. Ne të krishterë të qajmë të vajtojmë, o Zotë si është e mundur, por nuk dalon aty thot, ju do të pikëlloheni, por pikëllimi juaj do të kthehet në gëzim. Kur neve të krishterë përse qajmë? Qajmë sepse një kushuri na iku, gjysh javdi, që ato qajmë, si gjithë njerëzi qajmë. Të gjithë bota qajmë kur një person i dashur i familjes ose shok ose mik ose diçka tjetër, do më qajmë vajton. Këtu e ka fjalën për pendesën. Neve, kjo e qara jonë, vemi përpallë Zotit kur gabojmë e ose kur mëkatojmë, vemi përpallë Zotit, pendohemi edhe më një herë vjen gjaku i Krishtit në lan, sepse kërkojmë gjakun Krishtit, vjen edhe hiri i perëndisë dhe dini gëzim. Edhe kur ngrihemi pasaj, ngrihemi shumë të gëzuar. Pse? Sepse u penduam dhe erdhi gëzimi i Krishtit mbi neve. Falenderojmë Zotin. Ndërsa për këtë që lexove ti vllatoni tek 2 Korintasve që thotë që edhe këtu që lexuam tek 1 Korintasat e kapitulli 5 që thotë vendosa, thotë tek 5-a që ti dorëzohet ky njeri në dorë satanit për prishjen e mishit që të shpëtohet fryma në ditën e Zotit. Çdo të thotë i dorëzohet satanit. Të ndiqet në kisha. Që të kuptohet, i njeri mos i flasi, largohet nga kisha, shikon, do më thanë që shmangen të gjithë njerëzit, edhe atë trishtimi ti i pasaj, dhe kështu ndodhi atëre. E thot, tek vargu 2 kjo, tek 5-a, vargu 2 po ta lexojmë vëllezër me kujdes, çfarë thot? Dhe ju krekoset, madje nuk vajtuat, thot, që të hiqet nga mesi juaj, ai që ka kryer një fund të tillë. Dhe më thot, çfarë bëni, tha apostulli Paul, tha, akoma, tha, e mbani aty, tha. Një njeri që sjell mëkatin në kishë dhe kërkon pasaj e shfaqja ti nuk mund të mbat në kishë. Ti themi, ik, pendou, largou, kur të kthehesh, të kesh penduar. Dhe ai e kuptoi, pa edhe pasaj, domethënë në sytë e vëllezërve dhe të motrave të kishës Korintasve atyre, se i lexua atit edhe letra apo se të pal, dhe largua nga kisha. E thot, ju krekosët, thot, e madje nuk vajtuat që të hiqet nga mesi juaj, thot fjalë Zotit. Edhe pasaj, kur u larguaj nga kisha, ju dorëzohet satanajt, vuajti e kuptoj edhe e pa pendesën e ti, sepse u njoftua apostoli Paul që pendesa ati që e madhe, e të regojë dhe me vepra, edhe pasaj u dërgon letër apostoli Paul priteni prap që të mos vasi shpirtit ti. Në më thërë, këta në sjaron fjala përëndis, në më thërë, tek dyshi që e thot, zdo të thot, para dhe që thot, vendosa që të dërgohet njëri të këpesa, dhe satana përpishën e mishë që të shkot fërma në ditën e Zotit Jezus. Dyshje thot, përse nuk e ndoqet, prandaj tha ta dorëzon të satanaj, edhe ai pasaj u trishtua, po që të mos arrin të atë që tha vla pashku pasaj, që tha pak më përpar vla pashku që po ta linë dhe ati do trishtor haj shumë sa që ai dorëzosh. Prandaj dërgoj apostulli Paul në përmjet frymës shenjt, që përsëri ta silin pran tyre edhe ta ngushëllonin. Ai u pendua, dhe pranoj, përdesa Krishti pranon një njeri që pendohet, kush ja mund që të mos e pranoj. Amin, këto kësha për vlezër. Në lidhje me të gruan Izabel dhe të zbulesa, Zoti i dha mundësi që të pendohet edhe të kthehet, nuk e thot kështu. Në fillime e flak në një shtrat vuajtish, së mundje, i dha është ko të pendohet, prap nuk u pendua, prap nuk u kthye. Dhe pasaj thot ja unë e flak në një shtrat degje, që të gjithë të kuptojnë që unë jam ai që jeton mendjet dhe zemrat e gjithë secili. Nuk kishte ndjenjë pendese. Nuk kishte ndjenjë pendese. Nëse shikojmë rastin tjetër të djalit të humbur, plan prishës, siç e kemi ne në Shqip. U pendua, u kthye me gjithë zemër. Edhe ati thotë e priti, nuk e gjykoi kur u kthye. Po thote priti krah hapur, e puthi kokë e kem, e bekoj, shumë e bekoj biles. Lavdi Zotit. Mjaft pendojmi të kthehemi dhe Zotit do na bekoj të gjithë. Lavdi Zotit. Oni. Kolla. Mund shtoj diçka mbi këtë? Kolla.
sigurisht që ishte diçka shumë e rëndë për kishën. Mos harrojmë që ishin hapet e para, njerëzit ishin pa përvojë, por besoj që ndërgjegjja e vëllezërve aty brenda në kishë i brende për brenda. Dhe prandaj dhe apostolit Pali shkruajtën dhe njoftuan, mbase nuk ishin kurajon, mbase ishin në disa të tjerë që kundërshtonin, dhe thonin, a, Zoti është dashuri, Zoti është dashuri, dhe ne tani lavdi Zoti, dhe kemi fjallën, se herë, mbase sillim edhe ne, duhet që mëkati të dalë midis nesh, që të bekoje përëndia kishën e ti, duhet që mëkati dalë nga kisha, pra të kemi kujdes ata që dëgjojmë, ata që shikojmë, me ata që qëndrojnë, se nuk është vetëm dikush që kurvëron, mund të jetë dikush që flet kundra punëtorëve, kundra profetëve, kundra predikuesve, kundra vëllezërve, kundra motrave, mund të jenë të tillë. Dhe ai është mëkat. Dhe e shikojmë se sa se me seriozitet e shikon Perëndia temën nëse unë nuk e dua vëllain, lavdi Zotit. Pra nuk e diskutojmë që mëkati do të dalë nga midis nesh. Tjetër nëse unë gaboje, bie, pa dashje, po kur unë nëse flas për vëllain tim, kundra, e bëj me qëllim, që kush është ai që dënon vëllain, ai që shpif, djalli, çfarë bëjmë në atë moment? Organi djallit bëhem, lavdi Zotit. Sa të kujdesëm duhet të jemi, sepse kisha nuk është as e tonit, as e pashut, as e ilirit. Kisha është e Krishtit. Koka në kishë është Krishti. Ne çfarë jemi? Jemi trupi Krishti. Gjithë ne. Gjithë ne përbëjmë trupin dhe çdo njeri veçanërisht është gjymtyrë e trupit, lavdi Zotit. Prandaj po shikojmë aty vëllezër dhe motra, aty ku shkruan, kujt jep nder Perëndia? Të dobëve. Lavdi Zotit. Atyre që janë të dobë. Ato që janë të rënë, më fjalë atyre që ne kujtojmë, ai. Po çfarë tha Krishti? E mori një fëmijë dhe çfarë tha? Nëse nuk ktheheni dhe nuk bëheni si ky fëmijë i vogël, nuk do ta shikoni mbretërinë e Perëndisë. Nuk do ta shikoni, lavdi Zotit. Sa të kujdesëm duhet jemi për gdhelim mëkatin. E vla, edhe pak, po ça mirë është ai? Pse? Pse më jepni drek buk për shembull? Pse më qeras një kafe? Ose pse më lëdhatoni, më thua sa vllai mirë jam? Lavdi Zotit. Kemi shumë kujdes, vëllezër. Ato që dëgjojmë lajkatarët i urren Perëndia lajkatare, i urren lavdi Zotit. Nuk është e ashpër fjala e Perëndisë, por ne tani kemi vetdije. Mund të themi që nuk dim, nuk dëgjojmë. Kaç predikime bëhen, kaç mësime dëgjojmë. Gjithë ne me hirën e Perëndisë në kishat që vemi, si sillemi, si qëndrojmë, si qëndrojmë të dielën kur marrim trupin dhe gjakun. Lavdi Zotit. Sa të kujdesëm duhet jemi. E falenderojmë Zotin. Nuk është vetëm ajo toni, ajo kurvërimi aty, sigurisht që është diçka shumë serioze. Mbase sot nuk e kemi kurvërimin, por kemi tjera gjëra tepër serioze, lavdi Zotit. Çdo njeri do të shikoje si ecën, si ecën. Të gjithë jemi të vlefshëm përpara Perëndisë, të gjithë, lavdi Zotit. Por e don me katarin Perëndia, por ato që urren, urren mëkatin mbi njerin, lavdi Zotit. Zotë në mëshiroje, në ndimoje të gjithve dhe në ruaje, sepse me të vërtet janë kohë shumë të vështira, shumë të vështira, dhe ato që dëgjojmë dhe shikojmë janë gjëra që nuk i kemi dëgjuar më përparën, basi i kemi dëgjuar, por tani po jetojmë, me përparën i dëgjonim, që do vija i kjo, do vija jo, por tani po jetojmë, vëllezër. Dhe shikojmë çfarë po shkon të bëhet tani, të përsërit i mbyllin shtetet, mbyllin njerëzit brenda në përshtëpia, po bëjnë më fjalë eksperimente, lavdi Zotit. Zoti na mëshiroj të ndihmojë të gjithëve të qëndrojmë të palëkundur, të kapemi mbas fjalës së Perëndisë, mos të humbasim shpresën, mos ta humbasim. Por çfarë do bëjmë? Të shpresojmë tek ai. Ai që na thirrri nuk do na braktise. Ai që na ftoi, ai që na dha këtë ftesë nuk do na braktise, por do na dërgoje deri në fund aty ku është vendi jon, lavdi Zotit, deri atje, me siguri kur ne qëndrojmë në shëndrim, larg nga mëkati, mëkati sjell vdekje.
Pagesa e mëkatit është vdekja. Atë që njeriu mbjell, atë do korrë. Lavdi Zotit. Jemi të ashpër me veten tonë, por të kujdesshëm me të tjerët. Amin. Amin, amin. Lavdi Zotit. Lavdërojmë Zotit. Kjo është e rëndësishme, të largohemi mëkatit. Të largohemi mëkatit. Jo, kjo s'ka gjë, kjo s'ka gjë kjo. Bile dhe ato që na duken të vogla, duke filluar nga ato që thotë Zoti këtu, ai që urrim vllan ose motrën është vrasës, dhe vrasit nuk kanë vend për mbretërinë e qiellit. Kaq serioze është kjo? Kaq serioze është kjo? Kaq serioze, sa të kushton shpirtin, të kushton jetën. Lavdi Zotit. Thamë të mësimi i parë kur e bëm te letra e parë e Timoteut, do ta mbyllim, nuk do ta zgjasim. Biseduam edhe me Paskalin, me vëllezërit e tjerë, thotë për ata që s'mbajnë fjalën. Nuk e thoshte kështu dha. Thotë ata që s'mbajnë fjalën një lloj si me kurvarët, si me homoseksualët, si me gënjeshtarët, si me mas. S'mbajnë fjalën. Edhe kjo, ka që e thash Zotë, do të qëndroj dhe në fund besnik, pastaj ikën, largohesh. Do të kushtojmë të rjetën, pastaj, si thonë frej gjumë frimor, nga të rojsh me mëkatin, e s'ka gjë se e thash, s'ka gjë se i dhash fjalën në Zotë, e shikoni se si janë gjërat. Gjërat janë kaj serioze, fjale përëndisë është e tëra serioze. Lavdi Zotit, Zotit në arruaj të gjithve. Toni, thotë edhe diçka në Bibël, të kemi kujdes ato dhelprat e vogla, pra, ato që dalin nga goja, sepse ato e prishin qithë vreshtet. E shikon se ne nuk do vemi tani të bëjmë mëkatet mëdhaja me qëllim, a më kupton? Ne bëjmë fjalë tani për gjërat vogla, ato që thevla, Zotit bekoje. Ato që flasim, ato që menojmë, nuk ka rëndësi nëse pin një liter helm ose hedh një pik helm. Njëtën gjatë do baje, do vdesë, lavdi Zotin. Por ja shikoje që a thotë, të kemi kujdes ato dhelpërt e vogla që hynë në vresh dhe qëfar bajmë? Vetëm prishin, asë që më të ebër, lavdi Zotin. Zotin nga më shiroje të gjithë, nga një moje, mu të parim. Me, e vërteta është vla që të enten e që unë kontrolova brënda vetës, e dia, kisha kuptuar se në fillim, kështu jepja premtime për rëndis, edhe asnjë nuk baja. Lavdi Zot, po kur e kuptova, pastaj, Zot Lërës, jam i denjë, as premtim, as i gja nuk mund baj pa ty, lavdi Zotit. Prandaj thotë Zoti, mos u beto, e dini se sa rëndësishme është ajo. Prandaj, do më dhe i ve pengesën këtyre gjerave. Mos u beto, as për qiellin, as për tokën, as për sistemin e, si thoshim, për kokën time që, apo jo, qa do bëjmë? Për kokën time? Disa kokën e fëmijëve i kanë kështu, si me kanë kokër bostani. Po, pra po, për kokën e babit, e për kokën e, mos u beto, as për qiellin, as për tokën, as për kokën, si një, fjala juaj, shiko, me këpide të më fali, vetëm këtë fjallë, dhe, kësa e bukur. Thot fjala juaj të poja po dhe joja jo, çdo gjë më tepër vjen nga i ligu, do më që mos bini në tundim, mos bini në mëkat. Po ta marrin fjalën e Zotit, vëllezër dhe motra, kështu me intësi, me kujdes, me shumë rëndësi. Jo, kjo s'ben, lere këte, lere. Në një moment tjetër, thot fjala e Zotit, kush e përcmoj ditë në e gjerave të vogla? Kush e përcmoj ditë në e gjerave të vogla? Këtë e vogël, kjo parëndësi, kjo, lere, flake Biblën atë. Ashtu, lere këte, do kuptosh vla motër, është larguar përëndia nga ti. Është larguar përëndia nga ti. Mos themi sa herë Sansoni, ja i Sansoni e la, e pësoj, ti, unë. E një Sanson mund t'je mund, ja mund, je ti e merat. Amin. Aleluja.